Po jemi të rrezikuar shumë. Kjo është lumi Krena. Kjo lagja, një lagje këtu jemi diku një 15 shtëpi. Jemi shumë të rrezikuar saqë edhe po shihet. Kemi një urë atje, krejt problemin e bën ura. Ka mundësi këtu me umbrojt nga prej kësajna nëse intervenon pa komunja. Po komunë së ka intereson kur gjumë, o gjendja shumë e keqe. Për momentin o gjendja shumë e keqe, shihet ujt, veshimet jë njën në për podrume, në për shpia, edhe në për oborre, mundëm edhe mi po aty në borë. O gjendja shumë e keqe, jemi të rezikun me thmije, me familje, me krejtë. Prof, jene me ujë, pi djeshi, kërku që asë gjerë mas më trape dhe, a mund shumë ljargua, jene në rezikun kati që, sidomos që dhe djetë gati. Po, ka shumë, e ka shumë lakë, këtë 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 këtë